Territori i Kosovës për datën 6 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm, me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave të pakta kalimtare. Paraditja do të ketë intervale me diell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja do të vijojë me mot të ngrohtë dhe vranësira të lehta në disa zona malore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 10 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar deri lart rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:51 minutë, ndërsa perëndimi rreth orës 20:17 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Podujevë, 10 deri në 27 gradë Celsius. Skënderaj, 11 deri në 28 gradë Celsius. Pejë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Prishtinë, 10 deri në 28 gradë Celsius. Gjakovë, 13 deri në 29 gradë Celsius. Malishevë, 12 deri në 29 gradë Celsius. Gjilan, 11 deri në 28 gradë Celsius. Ferizaj, 11 deri në 28 gradë Celsius. Kaçanik, 10 deri në 27 gradë Celsius. Suharekë, 12 deri në 29 gradë Celsius. Prizren, 13 deri në 29 gradë Celsius.